Atëherë, zoti Seferi, si e shikoni situatën në përgjithësi sa i takon mungesës së pushuesve në vijën bregdetare të Shëngjinit? Pra, si e shikoni nga që ka shumë pak pushues këtë vit? Kjo pak a shumë është rezultati atyre që i atyre fenomeneve që tashmë dihen, që ne kemi thënë her pas here, mungesa e profesionalizmit në këtë fush, mungesa e kraut punës që është një faktor shumë i rëndësishëm. Dita ditës shpopullimin në Shqipëri po bëhet një element shqetësus për Shqipërinë. Siç edhe duket nga sfondi që shohim, kjo mungesë e turistëve është relativisht e theksuar këtë vit. Shpresojmë që në kuadër nëse do të merren masat para prake, minimalisht për vitin e ardhshëm, të ketë përmirësim në këtë fush. A mendoni se ka ndikuar edhe lufta në Ukrainë apo një sër problematikash të tjera që ka kaq pak turist? Lufta në Ukrainë nuk ka ndikuar drejt për drejt në Shqipëri në këtë kuadër, sepse vitin e kaluar brigjet e Shëngjinit nuk i ka mbushur turistet ukrainas, por kanë qenë të njëjtë turist që vinin nga Kosova, nga Maqedonia dhe nga Malizi. Të njëjtë turist që kanë ardhur vjet, ne minimalisht, gjëja minimale që duhet bënim si mjet, duhet t'u ofronim, do të ishte që atë numër turistës që ka ardhur vjet ta mirëprisnim prapë si vjet. Sepse kjo çështje e turizmit është shkon edhe është edhe si pun thashë themi që ato që kthehen flasin me të afërmit, me fqinjet, me të gjithë, edhe në bazë të reagueshmërisë, të reagimeve që marrin këtu, në bazë të kënaqësisë që marrin në Shqipëri kuadër të turizmit, përhapin fjalën edhe ndikojnë tek njerëzit që i rrethojnë për vitin e ardhshëm. Edhe njerëzit fillojnë planifikojnë pushimet që ndihmër në kuadër të informatave të ndryshme që marrin. Njëra nga këto është forma që siç e thash, tjetra pastaj promovimi televiziv e tjerë me radhë. Nëse ne si Shqipëri nuk është se kemi patur një politik shtetërore informuese në lidhje me turistët të huaj në Shqipëri. Di që është bërë një punë shumë e vogël në Poloni, në lidhje me turistët polak, edhe si produkti asaj i atij promovimi që ambasada jonë atje ka bërë Shqipërisë në Poloni, sot ne arrim të numërojmë 5 chartera që vinë në javë nga Polonia në drejtim të vendit tonë. Por, fatkeqësisht, në komunikatën dhe në komunikimet që unë kam patur me guidat, me shoqërusit e këtyre turistëve polak që vinë në Shqipëri, nuk lën shije, turizmi i vendit tonë nuk u ka lën shije për të rikthyer sërish vitin e ardhshëm. Shumica e turistëve që vinë janë turistë të rinj që nuk e kanë provuar. Do të thënë janë shumë të pakët numri turistëve që vinë, që rivinë, le të themi, që vinë për të herë në dytë, tretë e kështu me radhë. Gjithsesi, kjo mungesë pushuesis edhe në Shëngjin është në nivele të larta, siç edhe shifet, duke marrë parasysh faktin që ne jemi në kulmin e sezonit, në mesin e korrikut, duke ju afruar gushtit. Në këto muaj pritet bumi i turistëve në Shqipëri, sepse ne me 3 muaj turizëm bëjmë dhe jemi në kulminacionin e këtij turizmi. Kush mendoni se si janë ndikuesit kryesor që ka kaq pak pushues sipas mendimit tuaj? Kryesorja është se ne si Shqipëri nuk kemi patur një strategji të qartë në lidhje me rritjen e numrit të turistëve në vendin tonë. Gjithë turistët që kanë ardhur deri tani kanë ardhur sistematikisht nga përvojat e tyre personale dhe jo në forma të organizuara. Nëse kjo formë e jo organizuar do të vazhdoj edhe në vitet e ardhshme, shërbimet e dobta që ne ju ofrojmë, rritja e çmimeve që nuk ka të bëj fare në kundrejt shërbimeve që ne ju ofrojmë, siç e thash, ndikon drejt për së drejti në zvoglimin e turistëve në Shqipëri. Një turist përse duhet të zgjedhë Shqipërinë me këto çmime shumë të larta, ndërkohë që në Maltëzi mund të kaloj më mirë me këto çmime. Një turist përse duhet të zgjedhë Shqipërinë me këto çmime dhe cilësi shumë të dobët shërbimi në raport me çmimet, ndërkohë që në Turqi mund të kaloj shumë më mirë me nivelin all inclusive që ato kanë, mund të kaloj shumë më mirë edhe me
më lirë se në Shqipëri. Ministra e Turizmit Mirela Kumbara theksoi pak ditë më parë që turistët grek apo vizitorët grek po vinë në Shqipëri. Si komentoni ju këtë? Kësaj deklarate nuk ke se çfarë ti komentosh. Faktet flasin vetë, si në Shëngjin, si edhe në njuk të vëndit. Fatkecisht, her pas here, politikanët bëjnë deklarata populiste, por realiteti është jo aji që politikanët bëjnë, pavarësisht se të kujtë krahu janë ato. Një tjetër problematikë që është faqur pak të në këtë vit është edhe krahu i punës. Si e shikoni, çfarë ka ndikuar dhe pse po largohen pikërisht të rinjtë, pra ka mungesë të fuqisë punëtore, sa i takon të rinjtë? Shpopullimi i Shqipërisë është problematikat emergjente, ndër problematikat emergjente që qeveria shqiptare duhet t'japi drejtim sa më parë. Duhet shpallë, për mendimin tim, normalisht duhet shpallur gjendje jashtëzakonshme. Çfarë do të thotë gjendje jashtëzakonshme? Gjendje jashtëzakonshme shpallet në rastet kur një vend dëmtohet nga tërmeti, mund të ketë një fatkeqësi natyrore e tjerë me radhë që është në dëm të komunitetit ku jetojnë. Në rastin konkret për Shqipërinë, shpopullimi shqiptarëve është një gjendje emergjente e jashtëzakonshme. Nëse nuk merren masa drejt orientimit të këtyre njerëzve që shkojnë, që emigrojnë, që largohen dita ditës, sa më shumë, ne do të kemi probleme të pa rikuperueshme, jo vetëm sektorin e turizmit, por në të gjithë demografinë tonë si Shqipëri, le të them. Po, si e shikoni edhe mungesën e vrojtuesve të plazhit? Ka 240 stacione dhe vetëm 100 vrojtues janë pozicionuar apo janë certifikuar në këto stacione plazhit. A është kjo një rrezik për pushuesit, pra një pasiguri për ta? Edhe kjo është një problem shumë e madh. Në këtë rast i bie që këtë qaj më parë, dhe më thënë koncepti që përdoret këtë qaj më përpara. Vrojtuesit janë munges, shërbimi nuk është cilësor, kamarierët janë pa eksperiencë, kemi shumë raste ku shfrytëzohen moshat 9-18 vjeçare vetëm për shërbyer, vetëm për në formën e sklavërisë, me paga shumë t'ulta, qesharake. Janë probleme shumë shqetësuese. Si e shikoni ju këtë vit? Do t'jetë një vit apo një sezon i vështirë? Ky vit duhet t'jetë diferencimi i turizmit shqiptar nga turizmi provincial në turizmin modern. Mësimet që duhet të nxjerrin bizneset bashkë me qeverinë duhet të jenë esenciale për vijimsinë në të ardhmen. Ky vit, iku si iku, mbaroi punë, u mbyll kapitulli për këtë vit. Ne duhet ketë mblidhet një shtab emergjence në kuadër qeverisë që duhet japi drejtim minimalisht për vitet e ardhshme se çfarë duhet bëhet në pjesën ku shteti ka mundësi që të ndërhyjë ose të koordinohet së bashku me bizneset që ofrojnë turizmin në vendin tonë. Sipas mendimit tuaj, çfarë hapash mund të kishte ndjekur qeveria shqiptare që mos të kemi një sezon të tillë, pra me mungesë turistësh, me çmime të larta, me mungesë vrojtuesish dhe me një sër problematikash të tjera? Kryesorja është stafi jo i kualifikuar. Për kualifikimin, për prodhimin e stafit kualifikuar, në konceptin afatgjat, qeverisë shqiptare i duhet që të iniciojë dhe të ndihmoj në krijimin, themelimin e shkollave profesionale të mirëqëna që prodhojnë njerëz që punojnë në sektorin e turizmit, kamarier, banakier, shërbyes në sektor të tjerë, mund të prodhojnë animatorë të ndryshëm për zbavitjen e turistëve që kalojnë pushimet nëpër rezorte. Pjesa e kullave të vrojtimit është pak më e thjeshtë për të rregulluar se sa krahu i fuqisë punëtore, pasi është diçka konkrete dhe nuk është se kërkon investim të drejt për drejt në shërbim, sepse shërbimi është problematik, sepse për të ofruar shërbim cilësor, na duhet të prodhojmë njerëz që dhe prodhimi i njerëzve, prodhimi i mendësisë, i logjikës, dihet botërisht që zgjat më shumë se sa problemet tjera që mund të jenë kullat e vrojtimit apo diçka tjetër në rrafshin praktik, le të themi, të punës. Ju si ekspert i turizmit, si e shikoni pra në vazhdimësi turizmin në Shqipëri konkretisht dhe sa takon edhe sezonit veror? Nëse do të vazhdojmë me këto ritme,
është dobët, do tjetë akoma dhe më keq, nëse do të vihet dorë, do të piksynohet për përmirësimin e turizmit, do tjetë më mirë. Një ndër pikat kryesore se si shteti mund të subvencionoj edhe përveç shkollave profesionale turizmin, është duke ju mundësuar sektorit të turizmit që t'ju japi për shembull 6 muaj siguracionet punojnësve në mënyrë që ato gjatë periudës së dimrit mos lodhen duke menduar se çfarë do të kemi ne verën e ardhshme, por të kenë një staf të mirë mbajtur që janë koordinuar, që njihen njëri me tjetrin, që edhe koordinohen mirë për një shërbim sa më cilësor.